Me nëzish për pres më bëzë gjedhe të reja dhe me votuve të vendosë se gjethim kol me ta. Me nëzish për podre. Pse gjethin akon në kretë komplet stafin akon vetë vendosi. Gjeth. Që të kush, kush në ka fërmu qeverin? A vetëm. Vetëm. Vish vetë vendosin akon gjeth. Ka përshkoj, vë, ka përshkoj. Hajtë ta këshyëm i shala për bëhët mirën këtë vam. Mësë pa, mësë haronim i bom ledhje vetit se cili njëri. Tashë, po, shtetë, urdhërëni, ama vonë, oh, që fam, lekej, lekej. Pi kalzeni barsolet, për të gjithë ata që sa po kanë lindur, dhe ata që natën kërë këmë kalzu, s'kanë qëllu me vesh me veti. Protesta për papunësi. Dojmë punë, dojmë punë, kriza me tekne, nalet një biznismen me kërë Mercedes. Gërë, nalo? Jo, e a kokne, S-klasa këtu. Gërë, gjoma, gërë, gërë. Thot, shka, jeni ka vëni shtu, tonë ta njerës të piskot, thot, kriza, pishe, papunësi, i mi ka lypim punë. Thot, po, apo, hypë në kërë, pse? Thot, fillë për të marë në punë, ku më gjetë e vla bashkë mu. E, pse duhet më përsërit se sindromi Kosovë është kë? Sindromi Kosovë, hajde, jo, pse bashkë mu, ka dole, ka fse dojmë shtetë, edhe sigurit duhet me punu, ku të dele të me përkushtim që më keshë shenë arbejë një këta, pse pithu këtë fjellë mërë, po normal mërë, nëna e me... Nëna jote qaj në vuajnë për të dy, se që mu kujtuan vargjët e Ali Aslanit, e Dars Mamave. Nëna e me dhe ke, kur e bën punën me qef. Thot, kur e bën punën me qef, ti s'lodhësh puna kesh, kesh puna. Kur e bën punën me zërë, qenqe, ti lodhësh puna kanë. Dhe kjo është e mirë. Që janë kohët mama për drejta autoriale, kësi se në së tashin bo drejta të grave, bishku tasha vetën me none në nëgjëgjë. Por nëni, shka ki vjedh, hisë, që hisë, krejta ku më mashtru. Le që shto dhe puna që më shkru në e portal, si e mashtrojnë nënën në vetë, besin të vendzit që presin, që pisha se jetojnë që kretit. Okej, edhe pak në vjeni mësafir, e, ku, ku, kësi të shua libra, bësona, shëmdokët, aja, puuu, si mish me pasull për para. Mjë më ndihet që jatë 50 vjetë pi librave. A më ka thonë doktorit, kur zbën mi shti ngoj këto. Më mojnë. Këto atranojnë njën bësë. Libra, ku, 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 ku. Mish me më bërë nërvëz, ma u koncentrimin, a? A? Librin, që një barcelet para 30 vjetë, originali, që e kom pas njësë me shkru vetë. Librin e kom... Se këtë mësej shimë bëshim nërvës. Librin e kom shokin matë në ngushti, mëse se do kuta përplesi për tokë s'ma këthen, kur. Matja, përshes për kesh një, lëtë të konçtosi. ProCredit Bank. Falendorim sponsor tonë, sigurisht serios. Sigurisht serios. Se na kena mendën e madhës të oksigen, kena dhe kriterë, bashkëpunojmë me kompani seriose. ProCredit Bank. Falimderit shumë ProCredit Bank. E lezojmë tekstin. Qepi zojmë që nëj kush s'ko s'osh klienti bankës ProCredit. Që sa kalaj për sa kalaj bosh për një bankim modern digital, sigur të efikas dhe transparent. Vesh e vizitoni www.procreditbankvizkos.com edhe aplikoni online për hapje të logaris. Për vesh logaris suaj rjelse, pra logaris ku pranon një pagën dhe i kry një pagesat, banka poshtu do t'ju pajis me logari kursimi, kartel, i banking, edhe shërbime tjera që ju mundësojnë një bankim të nivellit Europian Vla. Po normal, po normal. Që edhe disa detaje për ju lexoj rreth i banking, është shvillet për të përdorë, kuptohet, banka është një dorën tuaj, gjithë tha që ju duhet për kryet të transakcioneve bankare dhe është interneti dhe një telefon mobil i meqëm. Spa ku telefoni mobil që ka të kryin e shkollën e mesme. Po i meqëm. Po, se për para dhe zhjene ka kryqë kjo filon politikali fakultetin, ta shi ka metë edhe e mesme edhe u kryqë i ma abet.
Disa nga shërbimet që mund të kryen përmes e-banking, shikimi i gjendjes llogarisë, transferta ndërmjet llogarive tuaja, transferta kombëtare, transferta ndërkombëtare, pagesat e faturave, pagesat ndaj doganës, hapja llogarisë, me afat, rifreskimi i të dhënave, ndrimi i adresës telefonit e tjera tjera, hapja llogarisë së kursimit, aplikim për kartel bankare, aplikim për SMS, SMS shërbime e tjera tjera. Pro Credit Bank. Faleminderit shumë Pro Credit. E, në misionet tjera kene me kalzu qysh për funksionojshin për mirujt ambientin e joksi, interesant, shumë interesant edhe e mirë për ne. Për ne si Kosovë. Kosova po hinë në vis, në fisit të qytetruara. Altrade, për Altrade, për pos banesave të kualitetit lartë, të cilat i kemi po dhe në katalogjet që i kemi këtu dhe në maketën atje, po ju njëftoj se normal, përmtimin që në kanë dhonë edhe e kanë majtë, kanë me hapë edhe marketin në kompleksin Linda Premium Residence, mes të 9 mars 2019, 10 saati. Qaj që hini pare, koj kafe për me. 10.00.00.00 si pas kohës botërore me orën astronomike të cilët gjindët në Pragë, e tjera, tjera. Altrade Center, www.altradecenter.com. Edhe, na i prishe, na i san, Sebi, e kom një shoqë që shtu në publik, s'ka në vojmi pa, se gjelëzën buri vetë, na i prishe, më të prishe në e fërshi derë, shpëret, radiator, më të prishe raportet me burin, së pësoj që, ja, që si sa në shpi, pra dhe ku delën punë, edhe ku të theshë, shka do që ju prishe të në shpi, mënyrë profesionale, jo regullon pasi që ta thirë një numërin 044-75-75-75, ju delë atje kompania mjeshtri. I paraqet ankesa tuja, obrë që shkem të najtë përshit derbi që anisi, shenë zetë, dhinë të ndrejshin. Profesional, mjeshtri, kontaktoni mjeshtrin për gjdo gjë që keni nevoj për riparim ndrejshje në shtëpi, sepse mjeshtri e për këto punë, jo une, mjeshtri, majster, faleminderit, Pymeri, Altrade dhe ProCredit Bank. Erdhëm deri te kuizi. Pa, shkaj. E u shku shpejt, diqysh. Shkaj shpejt, la diqysh, si musafi interesant, jo librat, jo misioni par, pajtimi, Benazir, Buto. Pse për thëm erdhëm deri te kuizi, une, thash kështu si barcolet, po thash du të mundzer, për shkak se njihem në botën e civilizuar si njëri që di mundzer. A petë jëmë kanë zërë nësë, se si më ka di mundë zërë. Pse thash kuizi, sepse njëri u që nga vjenë, Musafiri jo një doshër është enciklopedi në vete, sepse ka pos dhe normal që vazhdon misionet e ti në diplomasi, në gazetari, dikur për mbrojt të këshilit drejtëve të njëri u të nga ne, poshte për pjetë anë e të këne, ambasador ka qenë në Turqi, ambasador i parë në Amerikë, pastaj, për të prejtë, bashkëshorët e paska që që, master në letërsi, kërëdaktor në gazetën e Rilindja, kërëdaktor në radiotelevizionën e Kosovës, shiltar politike presidentit Rogova, a shkojme një kongë e armas në i vazhdoj i lëzoj edhe këdo, bashkëtëmelu se agjensisë së partë të lirë të lojmeve, qendrës për informim të Kosovës, korespondent në OKB për Rilindjen, ambasador jo rezident në Pakistan dhe Jordani, hufu, themelusi këshillit për drejtave të njeriut, po ka disa libra, rrëth 50 libra që i ka përkëthyër plus, ka realizuar një intervjis me nën Terezën, është përkëthyë si librave të saj, ka përkëthyë, shkru libra dhe Benazir Butën, buri vetja ka dhonë, buri që se Benazirit, Pakistan, nuk përdi shka mjë thonë. Nuk përdi shka mjë thonë, ka qenë drejtori në Radio Kosovë dhe ka qenë drejtori e imi. Drejtori të aman kuptimin në plot fjales, kur nuk është përzi. Për veti për foli. Nështë ta ka po që e ka me dhe një kujtim të mirë me Musafirin për një farë inqizimi që këmë pasbo në radje, thiri, sebi, drejtor, kë teknik i dani, loqë ka e më shokë, jam,
tha drejtori për thirë, tha shobo, tha për thot, unë e këshe, mëse shkelin e regull të radio, sa dhe, mëse për në anë kohën këpë mëja të këto, në të vakt, tha jo, tha që ata që e shrova, tha për thot drejtori, shrova dhe i herë. Unë si shqiptarë shvizovë rrasë e shrova dhe dy herë, kretë kjo në të mirë të popullit. Dhe gjithë këtë CV që e lezova shpet e shpet, se ka hala, mujnë mi përfshi me një emën dhe mbi emër. Musafirë unë ndërrua që uatë Avni Spahiu, vjen në skelë. Mirë së erdhe. Faleminderit. Mirë së gjeta. Do të më jap lehen çish për të thirr. Ambasador, drejtor, Avni, burri i Sebit. Namër. Namën, Avni. Faleminderit që na ke rrëdhë, Avni. Jo, më nderuar që erdha më në fund. Do të thënë pas gjithë atyre shëtitjeve prap je gjykuar të përfundosh të besimi. Pse? Po, kështu është. Cila ka shëtitje? Po në për botë, në për këto që i ledzove ti... I gjykuar, po do t'a fiton i gjyqin, si vërështë sonte. Sigurin, por është mirë që është kështu është një ndërë, do më thënë, sepse njeri ju thejet aty ku duhet, ku i ka rënjet, dhe kjo është diska për t'u lavdruar, së është diska për t'u ankuar. Faleminderit shumë, Avni, që na ke ndërru më ardhen t'u e sonte dhe me këto fjallë që dhe njëherë du pishu reprizën e kuptu mirë që ta që tha që të gjyqje, të gjyqje. Avni, ka pianisim? Pianisim Shqipë dhe i herë. Ti dush, po. Po ti fola është shumë gjëra, thërë, kështu, do më thënë nga kjo, sa që ndoshtë asë kam nevoj të flasë fare. Ja, po, se kjo është, thëtë një thanje kur me së shmoni i filmin si mas librit. Po. Këtu është libri, filmi është thonë të këtu, që nga spjegon aktori kryesori gjithë këtyre në gjareve që i lezova. Pianisim, Avnita, është du më të gusë, ato që i pak edhe bashkëshorë në Sebin. Tëm kjo si vi, pidrenicës, qysh? Ja si pidrenicës, ja këto së të tuja. Ma shumë për Sebin e kam. Po. Kjo është një, më thërë një përmbledhje kështu. Tash biografia ndoshta gruas është me pasu, se vjen nga një... A dhe jo drenicës? Familje me njohër, do më thërë. Meha. Meha, do më thërë. Por, më thërë, janë trima, janë gjitha këto, por... Edhe këtëmej, ka shkolla. Edhe këtëmej, mirë është, po. A kështë gjithë se ngusë e më bashkëshorëtë me Sebin? Jo, jo. Se ta gjithë apër me ngusë ata? Po jo, se duhet dhënë përgjësi pasaj kështu që më mirë është, po. Qishë me burri drënicës me dhënë përgjësi di kumbre? Burri drënicës po i urtë, do më thënë. Nuk janë gjithë trima, do më thënë. Po jo, po, Vishilberi në akela, ku shkoj aj? O, gruja, o, gru, po thëmë. O, Gjakov, thëmë, gruja, gru, burri, burë. E, kesh, knesho. Tjavisim nga Shqiptaria dhe njëherë, shaj kemi punë si popull Avni edhe pas te përkëthem edhe vesh për Kosovë, ose që shdush. Pozicioni jo në botë. Ne gjithë përshojmë, dhe më thënë, kemi, jemi një pozicion të mirë, historikisht kur nuk kemi qenë më mirë, edhe kjo nuk është vetëm një thënje sa për t'ja bërë qefin vetit, por vërtet është kështu, sepse historikisht kemi kaluar, shumë kemi kaluar në gjatë shekujve. Më në fund kemi sëndërtuar disa gjëra të rëndësishme, për mbi gjitha është liria, pavarësia, shteti ynë, shtu që duhet shikuar gjërat me optimizëm. Për kunder ngecjeve, ndoshta dhe gabimeve që bëjmë, branda nesh, të metave që kemë, por... Me siguri, armja do tjetë krejtësisht në dryshe, duhet parë me optimizëm të madhë edhe të nesërmen, por edhe të sotëshmen, ajo që mbetet është që duhet të punojmë, sepse kemi ndruar një shtetë, një pavarësi, një liri që se kemi pasur, përëndej duhet jemi të vedishëm se nuk duhet ndalur në asim moment, dhe me këte përthem që të gjithë në lëmine vetë, në fushën e vetë, të veprimtaris tjetës duhet punuar që gjërat të bënë më mirë dhe që gjërat të ecin më mirë se sa deri me tash. Kështu që mirë është, do të shabë një fjarë. Si shtetë, do më thonë, jemi mirë të pozicionuar në botë, më raportet me aleatet? Kemi arritur gjërat rëndësishme, në bitë gjitha
ky optimizëm duhet të qëndrojë në atë se kemi miq të mëdhenj në botë, miq sinqert, që për herë të parë historikisht kanë ndihmuar kombin tonë, kanë ndihmuar Kosovën dhe kanë qenë me ne për të sëndërtuar të ëndër shekullore që i kemi pasur. Dhe ne, në një studim që kam për Nolin, për shembull, ai pyet se çfarë duhet bërë ne që t'ua kthejmë këtë të mirë, domethënë, alat miqve tanë, partnerëve, por e ka fjalën kryesisht për amerikanët. Po. Dhe përgjigja më mirë është që ne të jemi taft, t'i kultivojmë dhe t'i ndërtojmë ato vlera demokratike që kanë ato vende, që të jemi pjesë e denjë botës demokratike. Noli në atë kohë. Në atë kohë. Po. Prandaj, duke bërë këte, ne do t'ja kthejmë borxhin edhe Amerikës dhe do të qëndrojmë krahas tyre edhe në të ardhmen dhe do të jetë mënyra më mirë për të mos i humbur miqtë që kemi krijuar me mund e me të gjitha ato që kanë ndodhur deri më tash. Amerika dhe në përgjithësi Perëndimi, a mban mend që thot populli ta marrin mend për mirë për keq? A mban mend edhe për mirë për keq Amerika? Po, shifë edhe shtetet, do më thënë, i kanë disa vese. Po? Do më thënë edhe të mbajnë mend edhe të mirën edhe të keqen. E mbajnë mend. Ju e dini tash se me çfarë respekti dhe me çfarë falënderimi dhe mirënjohje ka folur për shembull shteti i Izraelit për aktin historik të shqiptarëve ndaj hebrejve gjatë luftës dytë botërore, të cilët u shpëtuan në Shqipëri, por ka pasur edhe raste shumë edhe në Kosovë nga familje të shtura, të cilat sot këto familje, emrat e tyre janë të ndëruar edhe në shtetin hebrej, por edhe në muzeje të rëndësishme botës si në Muzeu në Holokaustit në Washington, gjendën pikrisht emrat e këtyre familjeve që ndihmuan hebrejt në momentet e tyre të rënda. Por, do më thënë që një mirë që është krijuar nuk harrohet as nga shteti Izraelit, por gjërat e mira nuk harrohen as nga shtete tjera. Për shembull, ne nuk mund të harrojmë dhe nuk është diçka që duhet të harrohet, për shembull, qëndrimi i fuqive të mëdha të Evropës i pa drejtë ndaj çështjes së shqiptarëve gjatë krizës lindore, por edhe me vonë në prag të krimit shtetit shqiptar, coptimit shtetit shqiptar në atë kohë. Dhe për cilin krizë lindore e keni falin? Me rastin në vitet para luftës të parë botërore, në kohën kur bëshim përpjekje që ne ta krijojmë një shtet, fuqitë të mëdha, do më thënë, në përkëmbën drejtat e shqiptarëve, dhe këte nuk mund të arrojmë, ashtu si nuk mund të arrojmë edhe disa personalitetet botës anglofone, si për shembull Misedi Durham, pasaj Aubrey Herbert, e të tjerë të cilët në atë kohë përpoqën të bindin qeverinë e tyre, sepse se me veprimet e tyre, me qëndrimet politike e tyre, po dëmtonin çështjen shqiptare dhe çështjen një populli të rëndësishëm të Evropës, duke u amohuar të drejtën për vetëvendosjen atë kohë. Po ka qindra shembuj të tjerë, edhe në raporte ndërkombëtare mes shteteve, që një veprim, qoftë edhe i vogël, mbahet në kujtesën institucionale. Dhe kjo është e rëndësishme edhe ne gjatë këtij shtektimi dhe gjatë rrugës tonë drejt integrimit të plot ndërkombëtar, që të kemi kujdes, më thënë veprimet tona, bëjmë vepra që afrojnë me popuj tjerë. A kemi bërë një gabim të madhë? Nuk kemi bërë gabime të mëdha, jo. Kemi bërë gabime ndoshta më shumë që në kanë dëmtuar neve, po. Në drejtim, sësa gabime ndaj shteteve tjera, ndaj miqve në për... Po, trahti nuk i kemi bo, shpëndore ndo një sekreti, jo, kurse si. Budalikit tona i kena për vetë. Kemi qenë ne
gjithmonë e kemi përsëritur mirënjohjen me falënderimin ton për pa. Për vendet mike, sidomos për Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe për demokracitë evropiane, sidomos duke pasur parasysh që momentin më kritik të kombit erdhën në ndihmë. Po. Edhe shpëtuan, domethënë shqiptarët nga gjenocidi, nga spastrimi etnik dhe kjo është diçka që duhet ta kemi parasysh. Jeni ambasadori i parë i Kosovës, sigurisht që keni qenë në Washington. Po. Flasim pak për diplomacinë dhe përkthehemi te Izraeli, te njohja fundit. Çfarë ndjeni u ka sjell njohja e Izraelit e pastaj diskutojmë Jerusalem apo Tel Aviv? Por sipër është një njohje e rëndësishme, kemi kërkuar më kohë, më kujtohet gjatë them kështu ambasadorimit tim në Washington, kum pasur takimet shpeshta me ambasadorin. Në atë kohë në vërtet ka qenë ambasadore e Izraelit. Dhe gjithmonë kum hasur mirë kuptim edhe në atë kohë, me premtimin se do të vi koha kur Izraeli do të njohë Kosovën. Dhe kjo ndodhi, do më thonë. E pse hezitojshin në atë kohë nëse nuk është në sekreti madhë diplomatik? Njohja, jo, as pak, sepse njohjet bën apo nuk bën për arsye politike, se cili vendi ka arsye të veta politike. Pa. Me vend ose pa vend, për shembull, sot Spanja ka një argument Kort. Për ne jo valid, pa. Sepse mirë po vazhdon këm gullë në atë duke refuzuar tash për tash njohjen, por jam i bindur që me vonë do të ndryshoj edhe ky qëndrim. E lidh kot me Katalonia, po rastin tonë? Po, me Katalonin, me ato, por në ka qenë një, do më thënë, një emërtim që ka përdorë edhe bashkësia ndërkombëtare ndaj Kosovës, që është një rast sui generis që së mund përsëritet gjetiu, sepse ne po flasim për një shtetë që është shkatruar, në vërtet, pjesë e cilit kemi qenë, pa, dhe ajo që ka ndodhur pas shformimit të ish Jugosavis, pa. Të më thënë, u pasua pastaj me një ndonjë Slovenia, Kroacia. Po, pastaj ishte një pushtim klasik, do të thosha, nga njëri prej njësive federale, ishte njësive federale, që është Serbia, dhe ne kur nuk jemi pajtuar, apo nuk kemi legitimuar një aneksim, apo një pushtim të tilë. Andaj, të mos flasë tash për histori, dhe më thënë që ka ndodhë, por do të thënë është një rast që nuk ka ndodhur askund, do të thënë sui generis, kjo në fillim ka qenë një thanje e mirë për ne. Është edhe janë përpjekjet për shfarosje, për gjenocid, për gjitha këto tjera që nuk ka ndodhur, do të thënë në shtetin spanjoll, prandaj nuk e di ata kotë të përdorin këtë argument. Por po them është çështje politike që përkra një politikë e caktuar ndaj një vendi, apo ndaj një krizë, apo ndaj një fenomeni. Hajë se Izraeli e mund Spanjen. Po, ta shpërthet të Izraeli. Shumë e vlerë kjo njohja. Izraeli është shumë e vlerë. Njohja nga Izraeli, do më shumë, ka qenë një ditë mjaftë rëndësishme për shtetin e Kosovës, legitimimin saj ndërkombëtarë, dhe duhet përshëndetur, dhe ne kemi përshëndetur, natyrisht, si një veprim miqësor, që hap rrugën për zhvilluar marrëdhënie bilaterale me shtetin Izraelit, si një shtet i rëndësishëm jo vetëm për rajonin, por me përmasa me të gjëra globale. Dhe kjo njohje do të ketë ndikim edhe të shtetet e tjera që kemi njohje edhe prej tyre, shtu që është gjë shumë pozitive, shumë mirë. U shfaqë edhe një dilemë, ose një mos marvesh, ose një konflikt i ngrirë, shtu në përmedjet tona, a Tel Aviv, apo Jerusalem. Që shkishit të reagu e ju, po të ishit pozit? U shife, e dimë edhe atë qështi, por tani, së mund t'i përcaktojmë ne një vendi se këtë do të ketë kryshtetë. Ne dim edhe qështje në Jerusalemit, që është një qështje hapur që do të zidhet për mes bisedime, mes dy palëve,
Palestinezët dhe Izraelit. Nëse shteti Izraelit ka bartur, dhe më thonë, administratën e vetë në si Jerusalem, nuk ka asnjë farë kuptimi, sidomos për ne që po hapim për herë të parë, që të themi, jo, ne duam të hapim diku tjetër, dhe më thonë. Nuk është e logjikshme. Po, pra. Vendet tjera që hezitojnë, janë tani në Tel Aviv kryesisht, por ata kanë bërë atë me kohë dhe mund të gjejnë arsye për të mos u tërhequr, por jam i bindur që nga dalë do të kalojnë andej. Gjë që do të thosha nuk është arsye që të tjerët miq që i kemë edhe në botën arabe të zemrohen për këtë çështje, sepse kjo nuk është bërë kundër askujt, pra. Është një raport bilateral me shtetin Izraelit, dhe kemi hapur ambasadën aty ku na është kërkuar. Kur na kanë ftu, po. Po, mile, do të thosha, pak edhe jemi korritur që nuk kemi dërguar dikë që në hapje, do më thënë në hapje mori pjesë ministri i jashtëm në Izraelit. Në hapje të ambasadës sonë? Sonë në Jerusalem, gjë që ndodhë rallë që një ministrë të vinë në hapje në një ambasadë. Të kalëzëm prapë respekt për shtetin tonë. Respekt. Dhe ne është dashur, si dhe qoftë, ta kemi dike me rastin në hapjes, jo ta lem të ngarkuren me punë që të kry këtë punë vetë. Donë se ka kry ashtu si që duhet, por... Kërë është quat gabim diplomasi? Është gabim, sepse reciprociteti gjithmonë kërkohet, shtu që një minister jashtëm, apo të pak të një zëvëns minister jashtëm, do të duhet ishtë adit në Jerusalem, sepse është diçka që shënon historinë. Historinë e raporteve midis dy shteteve dhe kjo nuk mund të harrohet, domethënë. Për herë të parë kur hapet një ambasadë, domethënë, duhet bërë ashtu siç duhet. Këta Izraeli e çmon ndërkohë thot ju një kohë të parë që keni pranuar në Jerusalem, ajo është Kanadata vetit e tyre? Po, është, do të thosha, historikisht është diçka që Izraeli nuk do të harroj. Këtë gjestin do? Edhe, po, sepse shërben me vonë për të ndërtuar raporte më të mira në të ardhmen. Po, është një shembull konkret që ma spjegut në bëfej atë Pakistani me Turqinë? Tu ka qenë, do më thënë, rasti kur Ataturk, kur shpalli Republikën Turke, barti kryqytetin nga Stambolli pas qindra vjetësh në Ankara, me bindjen do më thënë se kryqyteti në mes të shtetit është më i shëndosh, është më i mirë që tjetë, sepse deti bartë me vete gjithë shka dhe të aprish kryqytetin, por edhe të shtetin. Mirë po, shumë vende në atë kohë hezituan që të kalonin nga një metropoli tilë i madhë, ne, në një fshat në Ankara, ka qenë në Ankara një qytez, dhe vetëm disa vende pranuan të bënin këtë në fillim. Në thënë, dhe në vendi parë që ka bartur ambasadën ka qenë Pakistani. Dhe pikrisht, ky rast ka shërbyrë që këto dy vende të zhvillojnë raporte shumë miqësore, shumë të afërta me njëra tjetrën, të cilat kanë vazhduar deri në ditët e sotshme. Për shembull, në Ankara ka një shesh shumë të rëndësishëm që mban emrin e themelusit të shtetit pakistanez Jinnah, kurse në Islamabad ka një shesh në qendër qytetit që ka emrin e Ataturkut. Kështu që këto dy vende kanë raporte shumë ngushta, pikrisht në sajë të kësaj, do më thënë, këti akti shumë të vogël për diplomacinë. Edhe Turqia dhe Pakistani në shtetë me ndikim në atë rajon, gjyot fuqishme, shtu që na kemi ku me marrë shembaj konkret, por shumë mirë që kanë vojnë në Jerusalem për e dje. Po, shife, ka disa telashe, dim për shka që politike, që ka pasur një rezolutë të OKB-s, e cila nuk është votuar nga gjitha vendet, por me gjitha të është në fuqi dhe duhet respektuar për vendet që jënë antare të OKB-s,
por ne kemi qenë një pozitë specifike, që në është ofruar njohja dhe s'kemi pas zgjedhje që të themi, jo, nuk duhem aty, duhem këto, kështu që unë mendoj edhe nga një aspekt tjetër që ne politizum tepër, të qështje pa nevoj, ma di edhe ta që do të vinin që vrinë e re, folën se jo, do të shohim të punë, kështu që akti i hapjes ambasadës i hoqi një barë edhe që vrinë së re, që ta një zduhet merën me atë punë, kështu që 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 kështu Shë mirë është, të më thënë. Mirë dhe që to. Përshkojmë pak në Washington? Që shkeni kalu atje, keni pas shumë takime me një 5 president Amerikan, një karam duke të më taku? Tash gjasht, po bërë. Gjatë karierës, me gjasht i një taku. Pse dhe Bideni ka qenë. Edhe Bideni, kur s'ka qenë president, ju keni taku atje, po qaj njërë është. Nuk e di që ka dikun në Shqiptari që ka takuar më shumë me president Amerikan se sa unë. Por... Do më thonë, i kërra Clintonin, Obama... Jo, prej Reganit, se Reganin e kom takuar si gazetar, si korespondent në atë ko, shkonim shpesh në Washington, nga New Yorku. Do më thonë, Regani. Regani, pastaj... Bushi. Po, Bushi. I vjetri. I vjetri. Ate, edhe gjatë mandatit tim, e vizitum shtëpinë e ti në Texas, dhe atje takova... presidentin Bush të vjetrin dhe bashkëshortën e ti, ma di a i shtoj një drek për ambasadorit dhe unë kisha fatin që të jem në një tavolin me Bushin dhe bashkëshortën e ti, Barbara. Shtu që të e kumë përshkruar edhe në librin tim që është për një përshkrimi të misionit në Washington. Kështë misioni parë. Autor Avnis Pahil. Dhe shtu, misioni parë si ambasador, në siguri. Misioni parë, edhe për mu, por edhe për Kosovën, ma dje dhe për nga rëndësia, është misioni parë, numër një, për diplomacinë e Kosovës, për Kosovën në përgjithësi, andaj edhe kom tituluar ashtu. Por, aty është edhe, do më thonë, një konverzim, një bisedë me Reganin, me Bushin, me Bushin dhe bashkëshortën e tij. Me Reganin e lirë, e falenderova për... Se më pyti, du më thënë, si shkojnë punët në Kosovë, sa shmirë në saje të ujën, sa shë dhe të presidentit Bush tjetit, George, por edhe të Amerikës përgjësi punët për shkojnë mirë. Pastaj fillu me gjëra me të leta, thëmë, shtu bisedë. Shka ju kalon për shtype, për shemëll të Bush, ose të Regani, në pa folla ta dishka, qëndrimi të yra, ka dhe ka në stanja, o shishin që e mbush të pashtë? Po ja, është dishka për e cilët mund të mësojmë shumë. Dhe më thonë, modestia, gjithë këtyre, dhe më thonë, është një tipar i Amerikanëve, do të thoshe. Modestia. Dhe kjo hetohet të të gjithë, dhe më thonë, në gjdo nivel e ke modestin, një farë zotë një lëku që të themi ne, i cili në raportet njërzore kryo një afërsi aty për aty. Ishte për shamu George Bush i vjetër fliste për përshkimin, sa unë dalën përshkimin shpesh për bëj këtë e kështu, ose tha kjo bashkëshortja e ime, tha unë së mund të rritë a një minutë pa të, tha, jemi mësu shtu bashkë. Po, dhe gjëra, dhe më thonë, këti lojë që ishte normal, edhe të ndalesh dhe më dojë, për shumë, kënjëri ka pasur funksionet më të larta, dhe më thonë, Roosevelt Doctor, ka qenë president që ka përcaktuar fatet, jo vesh të kombi ti, për tërë botës, edhe ta një fletë, dhe më thonë, gjëra krejtësisht, toksore, krejtësisht thjeshta, dhe më thonë, ishte shumë inkurajuse dhe admirushme. Pasaj, kom të akuar Jimmy Carter. Edhe Jimmy Carter? Po, një vizit bëm në Atlanta, dhe a jeton të atje në Plains, është një vend afer Atlantës, Plains quët, aty kështë fabrike në Kikirigve, dhe a i merëj me atë qështje, por i angazhuar edhe thëmë politikisht, sepse kishte një fushat për në të ndimuar
për të ndihmuar të varfrit në Afrikë, dhe kishte investuar shumë në atë aspekt, por tani merrej, domethënë edhe me kultivimin e kikirikëve në fabrikën e tij, dhe njeri shumë i thjeshtë, kishte ndërtuar një bibliotek në Plains, sepse çdo president amerikan që ka shërbyer, si pas një regulli, duhet që të ndërtoj një bibliotek në vendin e vetë në shtetin për nga ka arbor. Çdo president e ka këte, do më thëmë. E ka si regull pashkruar, kështu a? Pashkruar, dhe ajo që vëtë për shemull qendra Jimmy Carter, ose George Bush, ose Library, apo Sears, edhe më thënë, vazhdonë, të më thënë, veprimtarin e vetë, jo një tërheqe, por një kontribut vazhdushëm, dhe natyrisht ruan, të më thënë, emrin e vetë, dhe vazhdonë kontributin deri në momentet e fundit. Jo. Pastaj, natyrisht, takova Bill Clinton dhe Obama në pasaj dhe në atë kohë ai shërbente bashkë me Joe Biden, i cili ishte nën president, të cilin e takoja, ndoshtë edhe më shpesh se sa Obama, dhe për fatë tani ai erdhi president, ishte edhe bashkurët. Kur bisedon një me një mësafirë të kalibrit huj, harron që ka gojë, veç vesh, përndo këtë, harrova që kena gojë me pi, huj e lef pa pi, mësafirë, se pëpsis po, më kalë zënë, pare që kemi gojëna. Avni, faleminderit. Faleminderit. Pa dole. Me folë me Avni si të stomatologi. Zdvyn goja e që vishdush biqele dhe më ngu. Mësë po flasë shumë. Jo, interesant. Që ditë shumë po shqip. E njëtë avi ishte të gjithë presidentet amerikanë. Qaj standart? Po shqip e aje është një shtetë serios, një shtetë që madhë, një superfuqi, një mbi shtetë, në shoshe, për cilit mund të pësojmë së të gjithë, dhe qëfar është ajo që mund të pësojmë që është mërë nësishme? Êshtë se duhet ndërtuar mbi atë që është ndërtuar. Një shtetë së mund të ndërtuat kur, në qofë se ne zhbëjmë atë që është bërë nga pararënësit, nga të tjere. Po, së mund të themi, që kanë bërë, rëdzoje këte, do të bëjmë prej filimit, do më thënë, atër se krymë fare. Them, njëherë në një takim me një Amerikanë, në pyti, si është, si keni punë në Kosovë, tash, po ndërtojmë shtetin, edhe ne e tha po ndërtojmë. Po. Më thënë, bas 200 vjetëve, endë ndërtojmë shtetin. Dhe kjo bërë duke, se cili duke dhe një kontributë, dhe ajë që vjenë me pas duke vazhduar atë, pas gjësuar dhe pas bërë atë që është bërë. Të më thëmë, duke mi drejtu edhe të kësijat, jo mi shduk kretë, njështë kemi pas gabime mi drejtu, jo gjithë shkami që të nëzero dhe njerë, si smurë. Por edhe ajo që është bërë mirë të qëndroj dhe mbi të të ndërtojë. Sigurisht, nësërë dishka kesh mi drejtu të mirat mi marë. I kryshtë. A kemi ambasador të zëtë Kosova, a përfaqësojnë shtetin tonë të zëtët? Ju keni qenë ambasador politik apo i karierës? I karierës. I karierës. Po. Dhe në atë fillim, do më thënë, pjesa me madhe ka qenë e karierës. A kemi sot ambasador dhe staf? Edhe tani, do më thënë, ka ambasador mirë Kosovën, në cilë duhet të mburët, të tësha. Dhe në gjuhë, jenë profesionistë. Por nuk po them vetëm në Washington, por edhe në vendet e tjera, do më thënë, diplomacia re e Kosovës ka kryuar, do më thënë, një respekt caktuar në mesin e komunitetit diplomatik në ato vende. Në qmojnë, apo? Në qmojnë. Ambasadat tjera ose shtetit e tësë? Bile, ka pasur shpesh raste kur ambasadat tjera në kërkoni ndim për ndoni diska edhe vende që kishin një vazhdimësi, një tradit më të madhe në punën në ambasadat tjera. Sepse kemi pasur kujdes në atë fillim që të mos koritemi, që t'jemi sa më të kujdeshëm. Prandaj, kemi arritur të abem këte. Me vonë, për fatë kështë filluën disa në aspektin e rekrutimit të ambasadorë, jo të ambasadorë, do të shumë të nivellit diplomatik në ambasadorin, që
të bëjmë lëshime, do më thënë, me përzgjedhjen e diplomatëve. Me ngjofsie, me kriteret të tjera, jo profesionale, kështu që kjo ka pas edhe ndikimin e vetë negativ dhe në është hakmarë, do më thënë, në këtë aspekt. Sepse ti mund të dërgosh një ambasador të mirë, për në qofë se ajë nuk i ka bashkëpunëtore të përgatitur, atëherë do të ketë probleme seriose. Dhe kjo, për fatë keqë, ndodhë shpesh, të më thënë, që kemi edhe t'i habitës tu për nga e dhe kjo, të kur shikon me mire shef se mik i dikujt, apo... Pa din gjuhë, pa shkollë për kasë, se pa aftësi, pa për gjuhë. Pikrish, ka ndodhër për shemë të tijnë që thotë, e dërgonë dikun që të kry një bised, dhe shef që po qalon me gjuhë, por edhe me shpreje, me gjitha gjërët, me sjellje, me gjithka. Duhet pasur kujdes, sidomos ambasadori që të ndërhyjnë situata tila që... E du stafin e fort. Sepse një gjë tila, do më thënë, dëmton punën ambasadë dhe prestigjin e saj. Që nuk në marrin seriosisht nëse shojnë që po qalojmë, do më thënë, në aspektin profesional. Oshtë kënari me posë me qenë ambasadori shtetit kjo, tonë, apo avni? Absolutisht, ai që përzgjidhet të shërbej shtetit vetë, në një vend huaj është në deri me madhë, do më thënë që merë dikush për të bërë këtë punë. Prandej, duhet kemi njërë shumë përgaditur që kërë përfalson vendin e vetë, do më thënë, një huaj të abitet, sepse pamja ti, diplomatit është pamja Kosovës, a i përfalson vendin e vetë dhe ti e Kosova. Edhe në bisedë, edhe në pamja, edhe në sielje, gjitha. Prandej, gjykonë, vendin tënë për mesteje. Dhe dhe duhet jemi të kujdesim, të adim këtë dhe jemi të vedishëm, edhe për nderin, por edhe për obligimet që kryon një emrimi tilë i diplomatëve. Pra dhe shpresoj që këto gjëra dhe këtë trend, për fatë këtë që ka nisur që jetë në rangun e ministrisë tonë të jashme që stopohet dhe bëhet, do më thonë, një përzgjedhje, sepse kemi njerëz edhe tri, sidomos tri që janë shumë përgatitur, edhe besnik ndaj shtetit, që kanë kulturë të gjërë, sepse një diplomat nuk duhet të ketë vetëm një uri profesionale, por duhet të ketë edhe një kulturë të përgjithshme, një mënyrë caktuar të folur, një kulturë komunikuese e tjera. Dhe kemi mjaftë kësi njerëz, por duhet bërë përzgjedhja durë. A keni qeni sukses shumë edhe si ambasador në Turqi? Në Turqi, ma dje kum pasur dhe me letë, sepse atje kum gjetur ambasadën të gatshme, para me ka qenë Bekim Sejdiu, kohën kër ishim 10 ambasadorët e parë, dhe aja atje kishte ngritur ambasadën, unë gjetat të gatshme. Në Washington e keni ndërtu vetë? Vetë, kështu që, por në Turqi edhe një vend poshtë të mikë, që kisha mirë kuptimin e tyre, një pranushmëri të jashtëzakonshme prej qeverisë turke, por edhe prej popullit turk, kështu që ka qenë më vërtet atje që ndrova afër 8 vjetë. 8-2 mandata, po? Po, por janë kujtime të jashtëzakonshme, kam një respekt tjerë zakon shumë nga i popullit turkë, nga i qeverisë turke dhe jam e njësë për përkrajën dhe mbështetjen që i ka dhe Kosovës. Vazhdojmë nga përkrajën dhe mbështetjen dhe Kosovës. Absolutisht po. Kaj shtetet e NATO-s, të janë njësë prej Amerikës e deri në Kosovës, së shpejtë, mos pëhime dhe në NATO-n. Që i ka fotografisht, që ka thot për ne që se dim? Shqipe, kjo është me rastin e hapjes së mësimit në gjuhën Shqipe, në shkollat filore, publike, shtetërore, dhe më thënë, në bursa të Turqisë. Dhe më thënë, për hërë të parë në shkollat turke, mësohet gjuhën Shqipe, dhe më thënë, është një lëndë gjuhën Shqipe, që bëhet me përzgjedhje, dhe ku shkojnë fëmijët e atyre që kanë priardhje shqiptare në Turqi, dhe unë isha këtu në përurimin e... A ju thyrën në përurim, a ju thyrët ju, Turqit hajtë në përurim të shkollës?
Jo, unë kam qenë duke punuar në fakt për 2 vjet më parë për të realizuar këtë bashkë me ministrin dhe ministrin e arsimit të Turqisë dhe me Universitetin e Drenës, që kanë edhe një katedër në gjuhën e Drenës. Po, e Drenës, në gjuhën shqipe. Prandaj ky është një farë lloj kuriozimi i tërë asaj. Pas vendimit që qeverisë turke që të lejoj mësimin, domethënë në gjuhën shqipe, por edhe në gjuhën bosnjake, sepse ka edhe shumë bosnjak. Kështu që kjo ishte ora e parë në gjuhën shqipe për nxënësit, aty ishin pranishëm edhe autoritetet e qytetit, sepse Bursa është një qytet me afro 3 milion banorë, pjesa kryesore të cilëve janë në origjinë shqiptare. Kryesisht nga Kosova, në valet e migrimit Frankovicit, që ka ndodhur edhe më përpara dhe kohës, edhe gjatë kohës së kralit, madje, dhe ata njerëz janë, dhe më thënë, një pjesë shumë vitale e qytetit, janë mbajnë qytetin, do të thosha, edhe me biznes, dhe janë gjetur, janë integruar më njërë tjarë zakonshme në shoqërinë turke, por janë krenarë me rrënjët të tyre shqiptare, dhe unë i vizitoja shpesh me ftesë të tyre, apo kur shkoja unë... Vendlindin e Nolit a vizitove? Po, kemi shku me një mikë timin në Ibrik Tepe. Dhe banorët tani aty ishin të gjithë turqë, të më shënë, kryetari të saj qytezës. Nuk e dinte për këte, i tregova se këtu ka pas... Noli, ka lindë këtu. Një personalitet shqiptara ne edhe ta se ndihe i ndëruar për të mësuar për këte fakt që ajse nuk e dinte. Vazhdo, një ambasadaron në përqyri që tu përgjit një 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 po... Fotografi është një ndër fotografit më të paharrueshme, të thosha në qytetin e Bursës. Kujtimi bukur dhe krenari për ne. Po, aty edhe në prindet... Kujtim për ju, krenari për ne. Po, prosë krenari dhe për ju. Aty a dit u bërë, dhe më thënë një... Thuja se një tubim me shqiptarët, sepse jashtë kësaj klase ishin me cindra shqiptarë, prindë të fëmijëve, por edhe njerë që kishin dëgjuar se do të hapet kjo shkollë, aty ishin edhe autoritetet turke, më thënë edhe u kryu një atmosferë shumë. Pastaj kishim një drek në lokalet e shkollës, nga ushqime që kishim përgaditur nënat e fëmijëve, nënat shqiptare, për musafirët, për ne gjithë, do më thënë, të gjitha ato specialitete që i bëjmë ne në Kosovë, dhe që vazhdojnë të kultivojnë, të bëjnë edhe në Turqisht. Turqia për shteteve të para që në ka njohër. Po. Nësë sështë për mu përgjegjë, kom të gjithë që Turqia praktikisht ka qene para që në ka njohër. Apo, zëri mu përgjegjë tu, apo se dini... Jo, është... Se dini, po thonë, për televizion. Po t'i pysish Turqit, që do mos presidentin Turk, a i thotë, ne kemi qenë të pare. Po. Pari ka qenë, thonë, Kostarika, pastaj Afganistani, po, por... Edhe kjo, do me thënë, është bërë një farë mënyre politike. Po, dhe pra, dhe për plus, po... Të gjithë, kur thoshin, ne ju kemi një orë të parë, faleminderit, kërë vërtet. Vesh pa, jo vesh pizbu, se u knaqim të po eksplorerës, thonë të... Avnia, keni qenë shtu i... Zane që jemi një gjenerat, i sjellshëm, i but, edhe para martesës, apo shihet dora zgjatur e gruas? Po, ka pas ndikim edhe kjo dyta. Po, a. Duhet me qeni kujdeshëm. Një grus, që i thu ti ku je, që të thot ti thu, jëm en blue fish të pijim e shok, aja thot me tarda të ta bëj black fish. Shka i thu të asaj? Do më thonë, edhe këte pas kem surë. E kem surë, po zambimi është tjotë që ja kem surë anglishtën. Ja, nuk më pasër problemet më ardu të pranoj. Mas mi me peshë që më thuj, atë kalë tërë të atë zi, thuj një sekë. Ska, së është më rëndësi. A bjo me qenë eksplorer dyshi, thujve. Noli dhe Fajkonica. Po.
A keni bërë një definicion tuajin për këto dy figurat të mëdha tonat, apo do një me bërë një citat në kuj? Këm bërë një liber, më duket nuk është... Që të këmi lëllin Amerikë dhe... Po dhe kjo është për... Por në kuadrë të ati libri, flasë dhe për raportet midis Nolit e Konicës. Ma dje gjatë tërë punës sime si ambasador kom hasur edhe me përvojën e Konicës, sepse ka qenë ambasadori i Shqipërisë në atë kohë. Dhe ka qenë ambasadori në ndërmet shquarit në Washington, nga të gjithë ambasadorit e tjerë. Ka qenë për një kohë edhe kryetari trupës diplomatike në Washington. Ka qenë njëri enciklopedik, njëri me një kulturë shumë gjërë, ka komunikuar në 12 gjuhë më shumë. Shtu që Noli po ashtu, do më thënë, ka qenë i kalibrit të ti, do më thënë, kanë qenë, por kanë pasur edhe një momente, do më thënë, zemrimi, por kryesisht ka qenë miq të ngusht. Më thënë, kanë qenë miq të ngusht, zemrimit i kanë pasur momentit. Po, do më thënë, ata kanë pasur edhe mos pajtime politike, mirë po i kanë kaluar, do më thënë, është një shembull, ndoshtë edhe për gjeneratën e sotshme politikanëve që të mësojnë, do më thënë, tolerancën, ma dje edhe kur kanë pasur polemika publike në për media, në për shtypin e kohës, kanë qenë nivelli shumë të lartë. Nësën sot polemikat e tyre mund të ledzohen me një knasit jashtëzakonshme. Në për polemikat e kanë pasur nivell? Po, është shembulli, ndoshta edhe një publicistike të mirë. Edhe nuk janë zemruar, kanë pasur në rasin e vdekjes së Konicës, Noli mba një fjalim i cili është një shembull i eulogjisë, ndoshta tek shqiptare, se si shkruhet për një mik, për një personalitet të shquar, dhe shumë janë habitur, duke ditur edhe raportet shpesh kontroverse që kanë pasur këta dy njërës të mëdhenjë të shqiptarisë. Por në fund, ose generali është ta kanë qenë miqë të mirë? Absolutisht, gjithë se si. Figurat të mëdhatë po të tonë? Por kanë pasur karakteret ndryshme. Sigurisht. Për shambull, të marrë vetëm një shambull, Noli dhe Konica si njësë të gjuve, merën vërë që të përkthejnë Shakespeare-in. Po. Edhe në të marveshje tyre gojore, misore, Konica thot, unë do t'i përkthej, thot, komedit, që ti e më tragjik, thot, Nolit. Nolit, po. Merën vesh, Nolit i krynë përkthimet e veta, i thot, Konica, sili tash komedit, thot, jo, më si këm prek, pse, kush do t'i lexojshë? Sepse në atë kodër, në dhe nuk e ka pasur letë në një vend ku ka qenë kryesisht analfabetë. Edhe këtë politikanë sotit kreti këshin da partit, kush një përkëthy Henry Kissinger, Njoni, Herbertin që përmanët. Për përkëthime jo, do të bënin mirë t'i ledzonin nga njerë. Qa dhe ma njerë është. Njoli që i ka thonë Konicës, Konica Njoli që i ka thonë, kush do t'i ledzoj? Po. A ka ledzu sebi bashkortja ju në liber, apo vetë ka thonë ty më të shkruj libra, kush do t'i lezej? Jo. Se dhe kjo ka thonë. Po, shife, to janë nivel, do më thonë, ma të nivel simpatik. Po, dhe? Por jo pengesa, do më thonë, serioze, kështu që nuk ka problem. Po, ka pas aso tentativër, do më thonë. Më thonë, i qëponi si dy figurat të ljarta, absolutisht. Më thonë, një në marrë me praktime të Shakespeare-it. Këta sot për Lohan Joti. E pitoj një tash pak humor e diqës luët me figurat të mdoja, po gjë dhe kjo e vëvë dhe ata e në përlo që shtu, a? Po tash, shife, ne jemi... Në përgjigjet bukër, pa ndaj duke përgjigjet palidit. Në farmyre edhe duke ushtruar demokracinë. Duke ushtru, po të ushtru në poplin e vetë, tash. Shife, ti edin to raportet vjetore që i marrim që demokracisë edhe shpesh në shkrujnë pjesër është i lirë. Se pjesërisht i lirë, kur me asë kurs nuk ndiqet për mendimin i lirë, apo për veprime normalet, jo si në të kaluarën, si në diktaturë, është
do më thënë, se cilit i garantohat një lirije. Po, pse atër pjesërisht lirë? Dhenë sepse nuk podim veprojnë mënyrë demokratike në situatat sakturë. Përdorimi dhunës, si të zemrojme diska me një protest, me një përdorim dhunën, po, kështu që, ti sigurisht e ke pa të që ndodhe në Washington, nga në rasin e, po, që sulmun, do më thëmë, po, shpinë barë. Je vrejte që nuk ka pasur përdorim dhunës as pak nga ona aparatit shtetëror. Po. Në atë kohë, sepse jënë përmbajt, as mundet Amerikat përdorë, po jënë përmbajt, ata u futën atje edhe tentuën, do më thëmë, të rëzonin gjithë ka, por, edhe shumë njerës, kom takuar që thëshë, si, hyni aty Amerikë, ata se përdorin dhunë, shfar policia është ajo. Shfar nivelli është kjo, afgjështët, mi pasë, mes mi përdorë, është nivelli lartë. Po, duhet të menduar, në demokraci duhet ngrënë, që thonë edhe jo patatet në zeta, për gurë në zetë. Edhe duhet mësohemi me këte. Kurse në raportet mes partive, duhet të mësojmë se ai që i fiton zgjedhjet nuk duhet kontestuar. Po. Ai ka fituar, ne duhet t'i urojmë edhe themi urno përpara, do të shohim nëse po gabonin gjatë rrugës tuaj, por s'mund t'ju pengojmë që ju të çevërisni. Të zhvillon shtetin ton, po. Duhet të çevërisni me gabime, pa gabime është mandati juaj. Dhe në fund do të paguni ju vetë tagrin asaj që keni bërë. Nëse keni pasur sukses, do të vota, do t'ju kthehet prapë, nëse jo. A keni shpresë ose besim në qeverinë sa po formuar? Unë mendoj që është një vështirësim ko pas ko, një ndryshim. Po. Shifa Amerikanët, e dim, dy mandate mund shërbej një president, dhe po tjetë gjeni. Nuk e lojmë, se? Nuk e lojmë që të shkonë me tutje, sepse mbajtja një posti publik. Mund të ketë edhe ndikim që njëriu të shojpe para lakmive, para gjëra, shtu që sile mundësi që të ketë tendenca qoftë autokratizmit, qoftë korruptimit apo gjërave të tjera. Shtu që ka një kontrol, është një mas kontrolit. E pëse të nga që 21 vjetë, 22 vjetë i kemi qëto ftyra? Ka shumë faktorë pëse ndodhë kjo. Pra ndej, po them, që është diska e mirë që ka ndodhë një ndryshim. Ndryshim, okej. Shohim tani, nuk mund të paragjykojmë, të tjetë kështuar apo ashtu. Që eftemi mu bo mirë? Absolutisht, kjo është, dhe mëse, vullneti i të gjithve në Kosovë që gjërat të marri një kaje pozitive. Dhe më të mirë, se sa deri më sot, dhe të shojnë. Kosova duhet të orientohet ka përëndimi apo ka lindja? Jo, nga përëndimi, nuk ka dilemë, dhe më thëmë, dhe kjo ka qenë një moto që nga rilindësit, që bënë shtetin shqiptarë, endra tyre ka qenë që drejtojnë nga përëndimi, jo nga lindja. Po. Ata kanë pasur një shpreje, dili lind atje ku nga përëndonë. Dhe kjo ka mbetur dherin në ditët e sotshme. Nga ona tjetër praktika, apo përvoja, e shtetit shqiptarë, përvoja të ne në Kosovë, e, dhe përshën, një farë lidhje me lindje në gjithmonë ka qenë tragike. Dhe s'po flasë vetëm për 500 vjetë që kemi qenë në nësundim, por edhe me vonë, dhe përshën, Shqipëria u lidhë me Rusinë, është po ashtu lindje. Me Kinën. Me Kinën, dhe më thonë, nuk soli asë gjithë mirë. Dhe më thonë, një vend nga më të vjetrit të Evropës, të kontinentit, të mos e shohë perspektive në vetë. Në përëndim, por lindje. Në përëndim, por dikun tjetër, është pa kuptim. Dhe më thonë, për kunder fajave që ka Evropa për soptimin e trojeve tona, e gjitha këtyre, po, ne me gjitha tërë dashur të këmgullin. Dhe këj ka qenë, dhe më thonë, edhe një përpjekje nolit, ta zemë, në atë kohë që Shqipëria të mos i ndërpresë marrëdhënjet me Amerikën. Donë se ka qenë komuniste, por t'i mbajt pak të në disa lidhje formale, si telefonike, të tjera, të postës,
Por ju merreni me mend gjatë asaj kohës ka pasur as lidhje postare, as lidhje telefonike me Amerikën. Nis telegram. Jo, posta ka kaluar ose përmes Romës ose përmes Beograd. Edhe u kontrolu mirë atë. Po, dhe që... As telegram jo, lidhje telegrafike jo Shqipnia? Jo, me këto, me shtetet e bashkuar. Me jo. Deri vonë, të më thënë, por dhe kjo ka pas pasoja. Unë kujtohet një herë me presidentin Rugova në Londër, por shikonim një ndërtes që shkruan të ndërtesa afrikane 100 vjet, ishte të me luqë 100 vjet. Më rëmë e menë shteti shqiptar me Britaninë, me Anglinë, s'ka pasur as marrëdhënie formale për mase 50 vjet. Për shkak të Korfuzit atje që kanë rënë minë ato dhe për orientimit lindor. Edhe orientimit lindor komunist, nështë. Dhe në fund të luftës dytë botërore, Enver Hoxha ka qenë pro, ka qenë me Amerikanë dhe me Anglesë, se kanë pru armatim, për një moment u prish me ta. Po, sigurisht, se lufta ka qenë me alatët kundër fashizmit, por, shife, ne është thëmë shpesh se komunizmi nuk ka qenë, gabim, nëse kemi shpikur, shqiptarët se kanë shpikur, por mënyra e përzgjedhjes atë që kemi bërë, dhe me thënë, lojnë ma të keshë të komunizmit, e kemi bërë vetë. Edhe kemi prish kalon. Edhe kemi prish. Edhe pak përrim të historija, abdjesë u knashëm, përshkojmë të në Romani, pëse në atë kohë Romania ka qenë si qender e diasporës shqiptare. Po, shqipe, shqiptarët nuk kanë pasur të drejtë botojnë libra në gjuar shqipe. Gjuar shqipe ka qenë e anatemuar nga otomanët. Po. Dhe kjo ka qenë gjatë tërë kohës. Ne mund të themi sot për hirë të marrëdhënieve që kemi se otomanët kanë qenë qlirimtarë e gjëra tjera, por kjo është kundër historike, anti-historike të thuhet diçka e tillë. Për shembull, para pushtimit turk, ka pasur dy universitete, po them, në Trojën Shqiptare. Një në Durrës dhe një në Shkodër. Për më thënë, shekullin e 14, ka pasur dy universitete, në kohën kër universitetet matë vjetra të Evropës janë themelu, dhe më thënë në njëjtë ako. Edhe, për shemu, universitetit Durrësit është bartur në zarë, ende gjendet, dhe shkruan se themelimi i këti universiteti është bërë për e parë në Durrës në këtë vitë. Më thënë ka qenë Trojën Shqiptare. Dhe, pastaj ka pasur, dhe më thënë, hakmarja e të mërshme, pas rezistentës Skënderbeut, dhe shkolla e parë që është hapur në Trojër Shqiptare, ka ndodhur vetëm 100 vjetë pas pushtimit të otomanë, edhe në gjuhën turke. Dhe shkollë private, dhe më thënë, medrese, ku është mësuar feja. Thënë, për... Turqisht? Po, në turqisht, natyrisht, sepse edhe shqiptarët prandej nuk kanë pasur të drejtë që mësojnë në gjuhën e tyre, por kanë mundur zhvillojnë një farloj aktiviteti me pseudonime kryesisht në, them ashtu, kolonit shqiptare në disa vende, për shemë në Bulgari, ka filluar në Sofje, ka pasur një shoqëri shqiptare që është marrë me botimin e librave shqipe, në Bukuresht po ashtu, sepse aty nuk kanë qenë të ndjekur. Sepse librat kanë qenë në gjuhën rumune, bulgare, kanë qenë të lejuara nga otomanët, sepse ka pasur një marrëveshje, kur është pushtuar Konstantinopolja, një farloj zotimi. Stambolli sotëm. Po, që ka bërë sultani, që e nje të drejtat e kishës ortodokse dhe popullsis ortodokse. Shtu që ata kanë pasur të drejtë të mësojnë gjuhën e tyre, pa qenë të përsekutuar. Kurse shqiptarët, duke qenë se gjuha është ajo që i dalon shqiptarët, dhe duke pasur tri fejtë ndryshme, nuk është lejuar si katolik, si musliman. Si ortodoks. Për shemë, musliman, nëse ke qenë musliman, atër s'ke nevoj për shkollën gjuhën tënde. Sepse i musliman duash pa. Po, shtu që në thënë, kjo ka egzistuar, kjo ka qenë arsyja... Në ortodoksizmi ka shpëtu, ka mundësu që më shku
Në unë veshë Elhorxhi, Lena Gjika, po, okay. Pikrisht atje, po, kanë mirë po, ata kanë vënë themelet e një levizje kombëtare. Atje e kanë nisë, me e vetare, në po. Absolutisht, arsimit e patriotizmit e tjera. Ka pas raporte Rumani, Shqipni, mësnej një periud, pra ndaj ka dhe vlah shumë në Shqipni, apo së është kjo në i lidhje? Jo, qështje vlahve është një qështje që kërkon një studim, do më thënë, balkanik, sepse ta kanë pas një shtriri në tërë Balkani, vlahia, dhe ka një histori shumë gjatë të pranisë të tyre. Por, do më thënë, nuk kanë qenë vetëm të shqiptarët, por në të gjitha shtetet hapsirat balkanik. Ambasador, sot a kemi një njollë, një konic, një fisht? Absolutisht që kemi. Kemi? Kemi shumë, po. Ka në Shqipëri, ka në Kosovë, ka gjithandej. Kemi? Po, kemi. Natyrisht do t'ishte tragike, përsi kur të mos kishim njerës të shuar, njerës të kulturës, të gjitha fushave që i prinë këti populli. Dhe më shonë, inteligenca... A kemi jam na... A të rëvnaj po? Kemi, edhe amnat. Për shumë, miku im Qani Mehmeti, po, kemi një orë gjithë, këse një miku i me mirë. Pajtor është gjithë me te, se thoshte, kur i thoshte unë, Kadare është njëri i madhë, shkrimtar i madhë, i thoshte, pajtohem, por edhe qosja thoshte, përse natyrisht që pajtohem, do me thënë, ka ashtë shumë emra, ashtë shumë njerë që i kanë kontribuar kulturës, politikës, poshtu, thoshte, që kanë vënë nga një burë në ndërtimin e shteteve tonë, dhe që vazhdojnë të bëjnë këtë. Qaniu, patë ardhë në Radio Kosovë dhe murë një emision, që ka i patë të thonë? Por shqipe, me Qaniu në kemi qenë miqë asë në gusht, dhe që bënim edhe shumë shaka me te, dhe ai në Radio Kosovë kështë një emision, dhe unë për ta ngacmuar, e thira në zyrë, të ashtë Qaniu, ta si e i kisha emisionin, ta shumë mirë, ishte, ta shë përmbyllja emisionin, ta shë nuk përqevë. Se, ta shë atë që i këthen për pamjen e prezentusit tuj, gazetarit tuj, është përkujdesur filan butiku, ta shë përqevë. A i s'kishtë të thënë, të më thënë, jo, ta shë është të vërtet, ta shë po më thënë njërë, të fashti e në radio nuk qojnë. E këso shakashme, bëndim shpesh me të ndërë, por ka qenë një njëri i arzakonëshëm, ka qenë një, dhe të shë një idealist i përjetëshëm, një patriot, një shëmbëlltyr, dhe të shë që i kujton të fytyrat markant të trilingjës kontare, dhe nga smoja shpesh, i thoshë ati e presidenti pakurorzuar i botës shqiptari, gjitha shteteve, dhe kështu ka qenë por një njëri shumë i përgaditur intelektualisht, dhe kemi pasur raportës. Pse gjithmonë kokat shqiptare kanë jetuar dhe kanë vdekur jashtë trojeve shqiptare? Dhe tyti e bojmë shpesh. Po kjo ka qenë... Do shta dhe sot? Dhe në të ka luarën, dhe më thënë, si rezultat i rrethit i rrethanave cilat ka... kanë punuar, kanë vazhduar. Kemi edhe ne mjaft meta, si kom, që duhet t'i kemi parasysh për t'u përmirësuar, që nuk e durojmë dike që është te primenshë, që nuk duhet t'a shojmë pranë. Por, me shpesh mburëmi me ta, por nuk duhet t'a kemi afer. Kemi komplekset në rrëshme. Kush nga shëron këtë kompleks? Po duhet vetë me arsimim, me kulturë, me gjitha këto, tani... Për shemull, më rëni me mëmendë se sot kemi atë shumë të ri që shkollohen në kulturat ndryshme, në përvendet ndryshme, dhe të gjithë kanë vetëm një ëndër që kthehen dhe të mund të kontribuojnë, në tonë se nuk bëjmë shumë për ta, për t'i mbajtur, por është ëndra atyre që tjenë të spikatur dhe që të jenë gjendje të kontribuojnë, dhe ata do të cilin me vetë edhe një kulturë tjetër, një karakter tjetër, që duhet të përmirësoj karakterin të metat që kemi në karakterin tonë. Atë ku mërzita vë një dajtash? Jo, mos ju mërzita unë. Jo, në pashëp. Nën Teresa,
Avnis pa ju intervjist në nën Terezin 79 vitin e aeroport Prishtinës. Që ke njështë këtë intervjist, atë kujtohet? Po, isha në, më thonë, gazetari i ri në atë kohë dhe mora vesh se nën Tereza do të vinte të viziton të Kosovën. Kalova atje, me disa pengesa, sepse disa prift aty që ishë Prishtinë, që ishin së më lejonin të afroshë, si apë intervjista, por unë kuta u takova me te, dhe ajo kishte, do më thënë, mirësin që të ulej, me njerë pota, edhe patëm një bised, por problemi me nën Terezën, të thosha problemi në thojza, ishte se ishte fjalë pak. Pa. Dhe pytjeve të mija i përgjigjë shumë shkurt. Po, jos, ashtu. Pa prejtaj. Tu që forma e intervistës pasaj pësoj një ndryshim, dhe atë bërë në form të një reportajë, në fakt, ku i kisha dhe përgjigjet e shkurt atë nën Terezës, por ku flisja edhe për karakterin e saj, për punën e saj, për masa globale, e kështu. Që edhe një pytje shtesë për pak diplomatike, në cilin dialekt fole? Kosovës. A të kuptoj ke? Kuptonte. Po? Kuptonte, me letë i vinte në anglisht, por ne folëm pak shqip, pasaj e këtym në anglisht, por nën Terezën e kom takur edhe dyherë të tjera, njerë në, është në Amerikë, në Washington organizohet një mëngjes i lutjeve, i thonë, ku nën Tereza ishte eftuar e nderit, dhe ku foli për problemet të botës moderne, aty ishte edhe presidenti Clinton dhe nën presidenti Al Gore. Dhe ishte një moment shumë prekës, ku ajo foli për lëngatat e shekullit, e kohës moderne për botën. Njerë tjetër u takuam në aeroportin e Romës, ishim me presidentin Rugova, në atë kohë, dhe që ndruam për një gjysë mora, jo u tonë të dikun tjetër, dhe ne u takuam rastësisht. Kështu që në dërtet kisha nderin që ta njëja këtë humaniste. Ja kemë dhonë botës, për kundër që bota, disa shtete kanë dhonë diktatorë, të e njësë për sërbis botës, kanë dhonë diktatorë, ne kemë dhonë... Duhet të jemi krenarë dhe ta përdorim emrin e saj për aspekte pozitive. Si ambasador, prapë të këtë e Matjes, se shumë në interesën, neve në interesën, bota shka përmendon për ne. Zakonisht ambasadorët jonë edhe në sy, apo në lupën, apo në dylbit e shërbimeve të huja informative. A keni pas në një provokim nga në një shërbim i huaj, si ambasador me ndikim në Amerikë që keni qemi? Për fatë mirë, dhe mësëm në karënë që t'jemi në një kohë kur se egziston me perdja hekur dhe konfrontimet midis Amerikës, Rusis dhe të ndarjeve të tjera që kanë egzistuar, tani është një situatë krejtësisht tjetër, edhe në raportet ndërkombëtare, por edhe për punën e një ambasadori. Natyrisht, që ne kishim kujdes, aqë sa lejon, apo sa duhet që është domosdoshme për një ambasad, për një mision, që të ketë kujdes, sepse kishim parasysh edhe këto provokimet e mundshme. Në këmë pasur, për shemu jo, nga shërbimet, në raport me ambasadorin sërbë, në raport me ambasadën sërbë, i kemi pasur shpesh, të më thënë kësot, provokime që qëndronin, por duhej me gjitha të që ato të i kaloshin me një hirësi, me një, më thënë, kulturë që jo të vrashtë, por që gjithmonë absolutisht, por që të mos mbetet edhe pa përzigje. Për shembull, njërë në një takim në Kongresin Amerikan, ishim ftuar nga disa kongresmen në Drekë, në Kongres, dhe aty e rrë dhe ambasadori sërbë, cili zakonisht nuk vinte në gjarët të tila për shkaktimin, dhe
ai kur e mori fjallën, tha ne jemi dy ambasadorë, tha këtu, prej një vendi, kupton. Edhe, tha shumë duhet që aktheja në formënyre, sepse nuk e kërkom të... Që që aktheja? I tha shifre, tha shë ju, sot e ambasadorë, tha shë nuk vini kur, ku jam unë. Edhe nuk e kemi ditur që pas ke sens për humor. Pse humor? Thash sepse ne jemi ishim të gjithë nga ish Jugoslavia, të gjithë ambasadorët, thash nuk jemi veç dy, thash po jemi tet, thash se po t'ju pysim juve, gjithë janë nga Serbia. Po. Po. Shtu që aj najti dhe të tjere të qeshen, aj qëndroj edhe një 2 minuta dhe iku. A pat problem me flamurë, pa flamurë se ka ndonë jo, të për Evropë, jo he ke flamurë. Jo, kjo ishte drek shoqërore, nuk ishte te për formale, po? Por e bëri këte, do më thënë, dhe okay. Gjithmonë kishte këso dorë, por ne asë njëherë nuk, do më thënë, shqetsoshim nga këto e dishim, sepse ne e kuptojmë mentalitetin e tyre, që nuk ndryshon, po? Shpërshome, asë tani nuk ndryshon, vazhdojnë tjetin jetë. Ska qysh me ndryshu? Shtu që nuk është arsye për të bërë nervoz, ne duhet të krymë punën tonë. Edhe dhe ka pak humor ose por, duke u këthyrë, po them edhe këte, duke u këthyrë në zyrë, dhe më thënë morë një telefonat nga Departamenti Shtetit, dhe pyetja që më bënë ishte, a kishte sens humori ambasadori sërbë, dhe më thënë kishin dëgjuar, pa u këthyrë në zyrë. Po. Ka kanë dëgjuar, ka asë di? Se ti i plëtë. Ani. Vesh mish jemi më Amerikë, absolutisht. Të e ndekje. O pra. Avnis Pahiu, për shok të që Edi Durhamin pëshat. Po. Edi Durham është një mikë e madhe shqiptarëve. S'ka nevojë të flitet për të dim gjithë çka ka bërë. Po. Nga ana majt është Aubrey Herbert, po ashtu një mik i madh i shqiptarëve, i cili themeloi në Londër Komitetin e Shqiptarëve. Mm. Dhe i cili kishte ftuar Isa Boletinin që është në mes. Po. Për të vizituar Londër dhe i dim të gjitha ato që ka ndodhur në Londër, është pikrisht ky njeri i cili e mbajti në shtëpinë e vet Isa Boletinin, sa qëndroi në Londër, dhe deri në fund të jetës së tij punoi për çështjen shqiptare. Po. Shqiptarët dy herë i ofruan kurorën mbretërore, por kancelaria britanike Londra nuk e lejoj, sepse ky ishte përfaqësuesi i një klase aristokrate dhe ishte po ashtu deputet në parlamentin britanik. Britanik. Më thonë, historikisht edhe britanik në kanë përkrau. Absolutisht. Kjo avni? Kjo është një libër, në vërtet është autoria e këti libri, është kjo Rose Wilder Lane. Rosa. Po, që është një amerikane, e cila rastësisht vizitoj Shqiprin, vitet 1920, por që vazhdoj deri në fund tjetës së sajt punën të për Shqiptarët. Dhe kjo është një liber nga vizita saj në emalet e Shqipërisë e Veriut, ku përshkruan jo vetëm bukurit manicët të maleve të Shqipërisë, të malsisë, por edhe karakterin Shqiptarë. E fort shqiptar në këtë pjesë të vendit. Autor Avnis Pahiu, kuptohet? Kjo është një përkthim, ajo po. Po, skica amerikane. Sfarë parathënje të shkurtë të këshit bokse që mi kuptu? Po, kjo është një portretim i Amerikës, në aspektet ndryshme. Për mes shkrimeve të shkurtra, në aspektet ndryshme të jetës amerikanët, politikës amerikanët, shoqërisë amerikanët, dhe është, mendoj, janë përstupje vërtet personale, por që ofrojnë një përshkrim të plot të Amerikës, të realitetit në Amerikës. A ki përfundu me This is America, në ikon? A egziston në dikuna e fjali? Duhet të egzistoj, po. Benazir Bhutto, në histori e lezesh me bashkëshortin e saj. Ky është një libër i përkthyrë, një libër të Benazir Bhutto, se cila ka qenë kryeministre Pakistanit dhe cila u vra në një nga mitingjet e saj në Rawalpindi afër Islamabadit.
Në rastin e dorëzimit letrave të mia kredenciale në Islamabad të presidenti, i cili ishte bashorti i saj, në fund të takimit presidenti pakistanez më dha një libër në anglisht, këtë, më thënë, të shkruar nga shoqja e tij e ndjer, duke më thënë se po ta lexoni këtë libër që ka qenë që bashortja ime ma ka lënë në dorëshkrim, do të kuptoni arsyet e vrasjes së saj, por do të kuptoni edhe shumë gjëra nga realiteti pakistanez me cilat ballafaqohemi sot. Kështu që i kisha dëshirë sa më shpejt ta lexoja të shoh këtë përmbajtje dhe kryesisht të lexoja gjatë udhëtimit 6 orësh në aeroplan dhe pastaj vendosa që ta përktheja. Pas konsultimeve edhe me ambasadorin pakistanez në Ankara, dhe lidhur me të ku bërë edhe një hyrje për të shpjeguar tërë këtë, dhe më thënë, ngjarje si së ndodhi, dhe është një liber jashtëzakonisht i rëndësishëm, do të thosha për, sidomos për raportet midis lindjes përëndimit, islamit, krishterizmit e kështu. Pakistani e gjithë, mund ka qenë pro Amerikana, po? Po, ka pasë. Dhe situatat ftojës e tyre, mirë po, kryesisht, po, ka qenë pro. Pra, Amerikanë përshka të... Një vend që përpiqet të ndërtoj demokracinë. Fuqi bërthamore dyja. Po, është një vend e madhë me ndinë 200 milion. Me ndinë? Kanë, natyrisht, kanë të lashe historike, shumë gjata, që ko pas kohë, dhe më thënë, rindezen, por kryesisht, dhe më thënë, këto dy shtete, përpiqen të zhvillojnë raportet mira, por me gjithë... Pa u kryqë e malë atje zbënë. Pra për zbulimi liris Rose. Pra për është një liber, do të po theme i kësaj Rose Wilder Lane, që s'ka të bëjë me shqiptarët, ndonë se në disa situata i përmenë shqiptarët edhe në këtë liber, është një liber i përpjekjeve të njëriut, i përpjekjeve të njërzimit për të fituar lirin, për të qeni lirë. Dhe fazat ndryshme të historisë njërzore, do më thënë, janë të përshkruara në të përpjekjeve, dytri përpjekjeve historike që ka pasur njërzimi për të fituar lirin dhe që kanë dështuar deri në demokracinë amerikane. Dhe është një liber më rëndësi. Zakonisht pyetet prej nga, ose tash, motivi juaj për gjithë këtë punë. Se, bëllë mjetë ka thonë sebi. Ajo si në humar, unë për një mapët vese, u ljoma. Emri vërtet është Herbert Alpert Bush. Buna e gore, nuk o shqiptor, këta për një spajia, pa e një pali dhe gjeta. Njërë. Për një kuptu balet, pse po këtë një motiv? Po shqife, këto janë, kur të lezosh një liber, bukur, ke dëshirë që të ndash dhe me diken. Edhe, më thonë, për mu është knasi ta përkëri, nuk është ndo një... Kam edhe afro 30 të tjera libre të përkëtyra në të aspekt, por janë, do më thëmë, një mënyrë për t'i ofruar edhe tjereve, shini se qëfar flitë, se qëfar shkruhet, apo jo, po. Pjestimi është shumë zim. Unë kujtoa që, do më thëmë, flitët që e qërem Qabej, kështë pasur një list prej cindra veprave që duhet përkëtyrë. Si të rëndësishme, dhe mos doshme për kulturën shqiptare. Amonet kalon. Po, ku flitet për shqiptare, të originën e tyre. Fatkesisht, jo të gjitha janë përkthyera, po për është një numër i madhe i libra të këtila që lexuesi shqiptarë nuk e din. Dhe është mirë që kjo të vardoj kjo punë që të sjellën para lexuesit në të cilat... përshkruen virtytet e shqiptarëve, përshkruen lashtësia e shqiptarëve, tjera dhe këtu e në të rëndësishme për ne, për identitetin tonë. E ju disa njerës, a dini që nga popli nuk ju dijmë juve? Dikush... A dini ju që nga s'ju dijmë? Por ne s'po bërëm një punë ashtë madhe me gjithate, por më rëndësi është të kryet puna dhe jo të shijet ndo një njohja. Një njohja, jo, ju s'kërkoni një njohja, po... Dhe është të kërkoni... Unë për shemull... Kërkoni pak motivim... Unë kom pritur për shemull të dhe nuk po them për vetën time, beso, që 10 ambasadorët e partë Kosovës, pas kryrjes të misionit të tyre,
që kanë merituar një farloj njohje, jo mirë njohje, as materiale, as, por një përmendje. Vetë ambasadorët e pare, keni kry misionin, jeni të pare, ju faleminderit. Por, kjo nuk është pjesë e virtytit të njerëzve që punojnë në institucionet tonë. Dhe është për të ardhur keq, sepse kështu ndërtohet, kontribuohet ndërtimin e shtetit. Një dorë shtrëngim. 8 vjetë shërben në Turqi, nuk të pret në ministri, as ministri, as avans ministri, as kush. Vesh këthejesh Allah hajtë, shumë shpi. Kurse, me rastin e këthimit, ku pasur me ministrin e jashtëm Turqis, një orë Davutoglum, bisedë për raportet me diskursu. Si marrën këta informatat nëse ambasadori që ka shërbyr, hajde, hajde. Nuk ka mundësi që të thotë, marrëdhëniet me Turqin janë kështu, kështu, kështu. Po, ka probleme këtu, këtu, këtu. Po. Duhet bërë, po jo, këta jeshtë edhe shkon shpi. Edhe kur gjo mos të tjetë ka kjo, kush? Ndo shta si është dashur të përmendë këte, jo, po po them bukur. Në aspekte jo personale. Më thënë, po flasë që, të, që, shtetor, që të kemi një organizim më të mirë, për shumë. Në ministri mungon, më thënë, një end, apo të të thosha një njësi i përpunimit po pra, të informacionit, po pra, të atyre që dërgojnë. Po juve nuk përmjë lënë tash, ju të lirë po, po ju gjithmonë dojme që shumëtarë. Ka dopsi mjaftë, por nuk do të hyjë atje kryesisht. Ju më gjithë të keni shumë zgjidhje prapë edhe me Washington, edhe me Turqi. Po natyrisht. Edhe me Beirut, me Aman, me Jordani. Aman, me Jordanin. Po, keni mbulu Jordanin edhe Pakistanin. Edhe kërkosh shkojnë shpeq atë dhe hajtë. Kjo është ajo, do më thonë, që se them për vete, por është sepse për dukuri. Nuk është raport me një njeri caktuar, por është një dukuri. Po ka një, me gjithatë na ju therrëm në mision, von, po ju therrëm, se ka njerëz edhe që tutën më taku me një lele të tuaja. Ja, Nobelistët e letërsisë. Po, kjo është një prezentim i të gjithë atyre që fituan çmimin Nobel për letërsi. Është fjalimet e tyre janë që kanë bajtur me rastin e marrjes së çmimit, që janë, do të thosha, edhe krime letrare të jashtëzakonshme. Shkëlqyre, do të thonë, për të gjithë ke, për çdo intelektual që dëshiron të pasuroj veten kulturalisht, janë në këto fjalime. Pastaj ka arsytimi i Komitetit Nobelit për ndarjen e shpërblimit, si dhe ka të dhëna biografike për se cilin Nobelist. A kanë fjalimet nivellit? Nivellit të jashtë zakonshëm, dhe aty e shë, do më thënë, nivellin më të lartë mundshëm të shkruarit, dhe porosis, mesajëve, është diska më të vërtet e bukur. Cilin shqiptarë është nëminu për shmim Nobel dje, për letërsi? Dje, do më thënë, ka Darren, në është bërë pa drejtë, që deri me tani se ka fituar, se ka marrë. Kërësisht shpimet Nobel i apin avne edhe njerëzve që ikim nga një rëzhim komunist, gjatë kohës të komunizmit. Ka faktor të ndryshëm. A kjo ndikon shumë. Ka faktor do t'i shuja politik edhe nga ona komitetit. Pa. Por, për fatë kesh, folëm edhe pak me parë, ka dhe smirat ndryshme edhe nga vetë shqiptarët, të cilët ka ndodhur që dhe t'i shkruajnë komitetit ja. Nobelit që të mos i japin, sepse gjoja ajo me regjimin ka qenë i afërt e tjera, por e fitoj apo jo, ai do tjetë, vazhdon tjetë njeri ndër shkrimtarët më në mëdhejt shekullit. Po, edhe o mirë o me fitu, vlasë o joni. A, jo djetë, absolutisht. Po, por, dhe shqiptarë shkrujt po. Deqatje? Jo. Ka pasur këso rastësh, për fatë keqë, por natyrisht shumica shqiptarë duhen të shohin emrin e Kadares në mesin e këtyre, shpresoj ta marrë, në ndër se është vonë, por shohin. Shumë mirë për ne. Gjithësësi. Me gjithëse, si është dashtë me ndiku dhe kush dëshi i shkru në komitetit këshillit të tje në Nobel, sepse ata mujnë me i vlerësu, ta vnjën e zakonisht gjatë bisedes, e vëllëm shqiptarë, si një në unë. Fotografi lema që atë,
Sinin e unë të kipa, kërë kini tortet mirë, këtë dje tortet dhe ma mirë, e harën këta. Që spjegoj sepse kjo fotografi është bërë në qytetin tënë, Prindjes, Gjakovës. Po, që, era për vjetë e mirë. Kjo është Lantos. Tom Lantos. Tom Lantos, të më thënë kongresmeni Amerikanë që kam bështetur Kosovën, dhe pranë në anën tjetër është Joe Diogardi, një njeri i cili në fillim e televizjes ka qenë një përkras i madh i kauzës shqiptare në Washington. Vazhdon të jetë edhe sot. Gjëzë Diogardi, po. Dhe këtu më kujtohet kur të gjithë Gjakova dolën në rrugë për ta përshëndetur. Pastaj kaluam të kjo, ishte një rrugë e qashis. Vjetër, të vogël. Po, qashia vjetër, a kaluam. Okej. Okay. E vjetër, qashia vjetër, po. Okay. Duke ecur. Po. Dhe ajo bërë përshtypje të qarë zakonshme, do të Atlantas. Më në kom takur edhe herë të tjera, për fatë keq, dy muaj para se të hapnim ambasadën a i vdith, nuk pata mundësi që taftoja në hapje, do më thonë, dhe të shetëm atë që ishte edhe fruti i kontributit ti, i punës ti. Por, ky është në mesin atyre miqve të Kosovës të cilës bënd të jaroj. Po, sigurisht. Po, është një njeri hebrej, po ashtu, sepse që ku përljohet tash me Izrael, prapë. Po, absolutisht. Edhe për Clarke të duhet, mos dhe Clarke të duhet që ka lipë. Po, më thonë, keni me anë shqiptar, me dashti forti, me të rej forti, o ma mirë se i ligi. E i ligi së tërshën kur, të rej forti të rejnë, tërshën, të rejnë. Kështu që, po pra, drejtori mi dashtëri radios, si e keni arritur nivelin që me smidit njeriu, nga cila pjesë e Kosovës jeni. Jo në gjuhër, por në mentalitet. Jo Gjakov Drenis, Frejzaj, Gjilan, ku do. Po, jetë të folin po general. Pari duhet të banë dërtë për ambasadorët, në përgjësi, për shtetin, për nërin, për konicën. Shifre, pse duhet në për intervista, më falë për pa edukatën time. Pse në për intervista, gjithmonë e shojmë të mësafirët. Unë jam nga Gjakova, unë jam nga Drenica, unë jam nga Lopi. Seriozisht, ku morja gjithë shka tjetër? Po, komendur për që ne duhet lirohme edhe nga e meta stereotipizimeve, stereotipeve. Po. Thome, kemi këte të metë dhe është kjo është ma shumë primitive, duhet të hiqet. Tani duhet për shumë dhe Ilberin, ne po, kemi qenë... Po, për të shkojmene, ku përmene primitivizmin. Po, Ilberin, jo për kundër. Jemi shok të ngusht në përndryshme. Po, prandej, më thënë, baba i ti, Ajrullaj, ka qenë, dhe thëtë, njërin me një pedigre, me një kulturë. Ja, në kumë pasë. E, ka qenë një... Fëshim telefon, nuk nëshqim të është këto. Arështu, prandej, dhe ka pasur edhe njërës tjerë. Tashë, duhet përmendë dhe babën tim, Selim Spahiu. Kam shpune. Po. Që dënë me të iletu. Jo, po të besoj. Jo ty, po shkëkusi. Rruga Selim Spajo, një patriot, i cili që në atë ko, i ka shkullu qikat para djemëve dhe mirë të kishë pasbo. Po, e vërtet. Një unë në qike ka balerin. O, që ashtu? Po, sa të një. Në labardës. Po. Ashtu është. Aja ki mbrojtë e minë babës, aja ki rritë? Paj, mësë fështiri është një babët mirë që arru shemëri. Aja ki rritë Kosovës emëri? Pa e jo mundu. Shifre njeri... E më basë shtirë jo një Kosovës mirë mja rritablin. Jo, nuk është shtirë nëse donë, nëse vërtet ke dëshirë të bësh atë, ke vullnet, do të bësh. Ok, dhe të mbona Kosovën si donë, Selimin si babë. E ke rritablin babës? Jo munduar, dhe më të po të shohë. E, atë që thash... Edhe babaj me Hajrullajnë, me babën e Ilberit, kanë qenë miqë. Mësën, unë e këmë respektuar shumë zotin Hajrulla, sepse ta kanë qenë dy njerës me një idealizm, që kanë pasë në qender arsimimin. Kanë dashur që
shohen që populli i Kosovës të arsimohet. Babel Bek ka përnu librari? Librari, libra, por ka qenë dhe mështë një ka pas një karakter të jashtëzakonshëm, një kulturë të cilit, i cili ka rënë sy shumë nga njerëzit, është respektuar. Kështu që po them që ne duhet larguar prej stereotipeve, sepse në çdo mes ka njerëz të shquar, njerëz të kulturuar, të cilët tërë jetën kanë kontribuar për një ideal caktuar dhe meritojnë respekt. Ke lind dikund në Kosovë dhe fol për këtë Kosovë. Që kjo është? Pa, ashtu duhet. Marë efekt. Jo, këto shpetë që mi ka bledhë të uta. Jo, këto pak shqip të kërë gjohë. Eshe në fola me avnin. Lësë me përmi hikë saj avnin ki grunë gjelozë se të kishim nalë me bujtë me fol denë me njëtë. Sa minuta në kanë shku? Apo, a? Jërshojmë avnin. Avnin, mund të falendoroj shumë sepse. Thashe dhe porës, jemi edhe një shqiptarë. Pak synin e unë. Mes dy torte dhe zgjede torte në matë madhët ka prit konga. E lam kongën, të ngu ma interesantëve, edhe një pastor orkestës këmani, këta këtë hutun të të këshirë. Po atërë do të bëjmë i të mërzitëshëm, pa këngë, pa kur gjë. Ja, ta është nga për fundë e bojmë, vajta, jo, vinë vaporat e kini dosh, a kini e kujtim ma atë kongë? Lidhej, sidomos me mikun tim, qani me metin. Qani, qani unë, po. Dhe në për ndeja, edhe në për dasma, aje këndonë të këtë këngë me Sebin, të më shumë, me bashkotën ti, me gjithë morën të njëtën, këtë këngë e këndonin bashkë. A ne këna me ta bërë që strofë? Dhe ne kryësirë qeshni me ta, por është një këngë që meriton të dëgjohet. A ne nga krejtë për fund, më thonë, vinë vaporat e si parashikus, për shamo si njo, si mirë i popullit tonë, si u përshë telegrafja dhe me të kujtëm, ma vnisë pa ju, në u ka përshë. Në burësh ma të fakt, po. Si parashikus, shka mundet më thonë bashortja juj komentin mas emisionit? Qështë shini, shka mundet më thonë? Por, mund, si zakonisht, nuk do të pranoj që të të mirë, ka qenë. Nuk të të pre bravo, pa të hapa. Jo, ajo fjallë është shumë e rallë. Edhe bëllë mirë të kishë pas bo, se bi, i shku këta në shtëpi në bardë, si ambasador, apo në shtëpi në bardë. Edhe ullet, dreni caka, klopën, ka rritë presidentit në të bushit, apo kune ka rritë? Sebi? George Washington. Të George Washingtonit. Ka rritë George Washingtonit, oke, po në periudën e bushit atë kuj? Të Obamas. A, sa e kënë ambasador, oke. Ullet kja, në asethat, dhëtë, që shke? Thash, po shof, atje që përshkru në karika e George Washingtonit, thash, mësullë aty, pëse, thash, duhet pasur nivell, të më thonë, ishte shaka, në të rrështë. Ishte shaka, edhe ka thonë, nuk ko krejt prekozi, nuk ko krejt Kosova pi prekozi, si ka thonë, jam me prekozi, të ne. Ashtu disi, e pas këtë ndi, dhe këtë dobe. Po, po, qekë të këtë, Arni Batihava, në s'kum punu në për, si parti, o, për fajgore. Një libra më takon se ke qenë drejtor për një ma. Në të rrështë që takon një libra. Një më manë në shkru. Gjësësi. Gjësësi. Se kujtim. Po, pa tjetër. Qëllim që kjo i përshin gjitha dhe më thonë kjo skica amerikane. Se folëm shumë për Amerikën. Me shtetin me që nga ka pështu shpirtin, ta shimi ka zgjeru, mjo Izraeli, këne Turqia, këne Anglija, shkëpë do një vla. Të nga gjelizua dhe Amerika, të thonë ju keni shok Amerike në jo. Po. Oh,
si gazetar me përvoj, prap, është në enciklopedi, si gazetar me përvoj, qëfar note jep një gazetarit matë doptit në Kosovë dhe qëfar e gazetarit matë njëtë, qëta që ishin në televizion? Po tash me nota dhe duaj shikur ndryshe, por mendoj që kemi gazetarë shumë mirë, për fatë mirë, që din anglishtën, që janë përgaditur. Kjo dëshmohet, do më thënë, për çdo ditë në ekranët tona, televizive, por edhe mediume tjera. Natyrisht, ka edhe, si gjithkund, edhe gazetarë që nuk janë shumë përgaditur. Një punë duhet të mësuar se nëse vendosë të bësh gazetarë, do të kesh parasysh se du t'jesh këmgullis dhe ta zotrosh profesionin ashtu si ç'duhet, ose mos jam mësuj fare. Për fatë mirë kemi gazetarë shumë të mirë, shumë përgaditur. Ka dhe të pasur të ditur, ka dhe edhe të tilë. Por do të thosha është shumë inkurajuese që mediat tona kanë arritur, në mësën të kryojnë identitet dhe të kryojnë punën ashtu si që kërkohet për tyre. Ka edhe emisionet e tjera shkëllqyre, në mësën të këti loj që këti, dhe s'po them vetëm për shkak se ju jeni këtu, por me dërtet një emision që i qëndron kohës, që kalon vite, dhe me të njëjtin nivel dhe me të njëjtin efikasitet meriton respekt. Faleminderit. Dhe kjo është ka dhe disa të tjera në mediumet të tjera, por kjo është një shembull, domethënë se si duhet çasur punës, si duhet çasur një emisioni të caktuar kështu më radhë. Kështu që e kam ditë vetëm edhe të nderuar, edhe të falenderoj për ftesën, në vërtet. Një këshilla bën nga një moderator i radios ku keni qenë ose edhe sonte, një Bleni Siren, si i një ndodha për fëmi, se ta du të miren. Pse? Gruja, ku pëtë tjenë telefon, ku pëtë thuj jamë në kërë, për ta të mshoj sirenës që të bindna. Ti veshë e Bleni Sirenë e marë në gjepë, ku do që e jamë në kërë, që ishtë tatë, e ma shërë. Në të kalurën, po, ka ndodhër. Mo jo. Mo jo, jo të është. Që ku së ndërruar, Shqiptare Avdis Pahiu. Falimderi shumë, Avdi. Falimderi shumë. I keni kaluar, i keni kalu, dhe ka antitrupa sa dush, mu shumë ja marrë një antitrup, në jo të kemi edhe na, se për dije në dha bolë. Shumë falimderi shumë. Shumë falimderi shumë. Shumë falimderi shumë.